shumë dëltë, me 30 oksigen. Me sa? 30 oksigen. 30? Sa ku ka që shtruar? Po sot të shtirë për mëne. Nga? Nga me zërim me shpi. Sa dite keni mbajtur në shpi? 4 dit. 4 dit me oksigen, me mjekime? Me mjekime? Me mjekime. Edhe me oksigen besoj, po? Oksigen vetëm mram, vetëm mram oksigen. Kuptoj. Gjendja juaj si është për momentin? Me që deklaruar që jeni me Covid dhe ju. Jam mirë. Ju jeni gjendje të mirë? Mirë. Sa ditë keni me tampon pozitiv? Kam tenge në kampon. Tenge në qaj djetë. Jam njërë në kajtë. Dhe sa ditë? Po temperaturë s'kam. Pacienti ndodhet në ambulancë apo brenda në urgjencë? Po ka gjysorë ka se sjellëm këtu. Është në ambulancë? Në ambulancë. Po ju vetë zotëri, keni frikë se mos përhapni Covidin duke dalë kështu nga shtëpia sepse po çfarë të bëjmë dhe lëngun des. Sa moshë ka gruaja juaj? 46. Edhe 100 vjeç. Shkuar. Faleminderit, shkuar. Edhe një pyetje të fundit, sa të kanë shkuar mjekimet në banesë? Po të së nga në shku shumë. Sa të shkuan? Po që gjonë se kam logaritën atas. Për dozin dhe... Oksigeni, se ke marrë dhe një ditë oksigen. Po oksigeni e kam marrë privatën. E ke marrë privatë, sa të ka shkuar? Po nuk e di hishë, nuk e di hishë. A kuptar. Jo flasë, nëse ke bërë një bilancë të mjekimit në shpi, sa të kanë shkuar mjekimit në shpi për 4 ditë? Ka afër 500.000 lekë shumë. Afër 500.000 lekë? 500.000 lekë. Asgjë e rimbursuar, gjithçka me lekët tua. Asgjë, e kuptoj. Të shkuara. Të shkuara. Të shkuara.